modernizimin e shërbimit konsular online, disa që do të përmirësojnë shërbimet për qytetarët shqiptarë jashtë vendit, po ashtu mbështetja për diasporën shqiptare është një prioritet i veçantë, me synimin për të forcuar lidhjet kulturore dhe ekonomike, si dhe për të mundësuar zhvillimin e qëndrueshëm të vendit. Pa dyshim që disa nga objektivat më të rëndësishëm politikës sonë të jashtme për vitin 2025 do të përfshin avancimin e procesit integrimit evropian dhe përgatitjen e vendit për anëtarësim deri në vitin 2030, duke forcuar angazhimin tonë në reformimin e institucioneve dhe proceseve, pjesëmarrjen aktive në nismat rajonale, procesi i Berlinit, plani rritjes, si dhe programet e tjera të BE-s për të siguruar integrimin gradual të rajonit në Bashkimin Evropian, ruajtjen e profilit Shqipërisë në fushën e multilateralizmit dhe angazhimin proaktiv në organizatat ndërkombëtare, duke përmendur faktin që jemi anëtar të Cilit drejtave të njeriut të OKB-s dhe në bordin ekzekutiv të UNESCO-s, thellimin e marrëdhënieve me partnerët strategjik, përfshirë Shtetet e Bashkuara, Bashkimin Evropian dhe Mbretërinë e Bashkuar, e paharruar vendet partnerët tanë strategjik fqinj, Itali, Greqi e Turqi, për të forcuar bashkëpunimin fushat ndryshme si siguria dhe zhvillimi ekonomik, forcimin e diplomacisë ekonomike me fokus në rritjen e shkëmbimeve tregtare, promovimin e eksporteve dhe thithjen e investimeve të huaja për të nxitur zhvillimin ekonomik të vendit, rolin e diasporës shqiptare si mburim të çmuar për zhvillimin e vendit, duke mbështetur modernizimin e shërbimeve konsulore dhe forcimin e lidhjeve me komunitetet jashtë vendit, përmirësimin e shërbimeve për qytetarët, siç thash, përmes platformave digjitale, duke ofruar ndihmë të menjëhershme për mbrojtjen e interesave të qytetarëve tan jashtë, mbështetje për Kosovën në procesin e njohës ndërkombëtare dhe për forcimin e koezionit të faktorit shqiptar në rajon, duke promovuar një dialog konstruktiv dhe bashkëpunim më të ngushtë. Gjithashtu, e nderuar kryetare, angazhimi ynë për zgjerimin e rrjetit diplomatik do të vijojë me hapjen ambasadave të reja në Bosnjë Hercegovinë, Indi, Indonezi dhe Kenya, si dhe konsulata të përgjithshme në disa destinacione strategjike. E këto hapa do të ndihmojnë në forcimin e rolit Shqipërisë në arenën ndërkombëtare dhe do të kontribuojnë në realizimin e objektivave tona ambicioze për të ardhmen. Nderuar deputet, për të realizuar këto objektiva, projekt buxheti për shërbimin e jashtëm parashikon një rritje të konsiderueshme prej 635 milion lekësh krahasuar me vitin aktual, një shtesë prej 20%, siç e thash, që tregon angazhimin ton pa lëkundur për të forcuar diplomacinë shqiptare. Ky buxhet rejonit listoj financimin e njësër iniciativa shkyqe, cilat përshin spari i mbështetjen për misionet diplomatike dhe konsulore dhe hapjen e përfaqësive të reja dhe zhvillimin e aktivitetet diplomatike. Së dyti, organizimin dhe koordinimin e aktiviteteve që lidhen me marrëveshjen e stabilizimit asociimit dhe bashkëpunimit rajonal, me fokus në rritjen e bashkëpunimit me vendet e bashkimit evropian dhe rajonit. Së treti, për angazhimin e Shqipërisë për të forcuar lidhjet me bashkimin evropian dhe pjesëmarrjen në organizatat ndërkombëtare. Së katërti, angazhimin në forumet shumë palqe dhe përmbushjen e durimit andarësimit, së pesti, mbështetje për diasporën, ku, si që përmënda dhe modernizimin e shërbime konsulore, justrimin e diasporës, krimin e një rjeti efektiv për profesionistë shqiptarë jashtë vendit, e së gjashti, mbështetje ekskluzivisht për shërbimin e jashtëm. Investimet do të përfshijnë dy projekte inovative, cilat kanë vite që menaxhohen, por shpresoj që në vitin 2025 të kalojmë në një stad më të plotë, sistemin e shërbimeve konsulore online dhe modernizimin e sistemit të e-vizave. Në tërësi, ky buxhet, pavarësisht rritjes konsiderueshme, nuk është fundi i procesit të investimeve politikën e jashtme. Ne jemi të vetëdijshëm se ky është një proces i vazhdueshëm, dhe me një menaxhim kujdesshëm, ky buxhet do të kontribuojë në avancimin e diplomacisë shqiptare dhe integrimin e Shqipërisë në familjen evropiane, duke çuar vendin në një fazë të rezhvillimi. Nderuar deputet, përpjekjet tona për integrimin në Bashkimin Evropian përfaqësojnë një synim të madhkombëtar. Anëtarësimi në Bashkimin Evropian është vetëm një mundësi për zhvillim ekonomik, por një proces transformues që përmirëson institucionet dhe jetën e çdo qytetari shqiptar. Ky proces ka përfshirë breza të tërë dhe përfaqëson aspiratat e çdo shqiptari për një të ardhmë më të mirë e më të sigurt, që rria shqiptare është e përkushtuar ndjek këtë rrugë me vendosmëri, duke theksuar se Europa e Bashkuar është busulla jonë dhe familja natyrale, cilës i përkasim, por ku ende mungojmë. Në 15 tetor 2024, Shqipëria bëri një hap shumë të rëndësishëm përpara, duke mbajtur konferencën e dytë ndërqeveritare në Bashkimin Evropian në Luksemburg, ku filluam
negociatat reale për grup kapitullin e parë, themeloret, që përfshin reformat sundimin e ligjit, drejtat e njerëzit, administratën publike dhe luftën kundër korrupsionit. Ky ishte një moment I rëndësishëm për Shqipërinë, duke dërguar një mesazh të qartë se jemi të gatshëm për mbushim standardet e bashkimit evropian dhe të kontribuojmë stabilitetin dhe paqen në rajonin tonë. Në vijim, në 30 tetor 2024, Komisioni Evropian vlerësoi angazhimin e Shqipërisë, duke vënë duke përparimet tona dhe lëvizjen e plot në politikën e jashtme të bashkimit evropian. Ky është një indikator I rëndësishëm I angazhimit tonë si një partner I besueshëm dhe I angazhuar në arenën kombëtare. Dhe këtu duhet të shtojmë mbështetjen e fortë nga institucionet kryesore të bashkimit evropian për të avancuar në procesin e integrimit duke hapur grup kapitull të rinj dhe duke siguruar përparimin në përmbushjen e angazhimeve tona. Roli I presidencave të Këshillit të Bashkimit Evropian është gjithashtu I rëndësishëm dhe ne shpresojmë që Polonia, e cila merr presidencën në gjysmën e parë të vitit 2025, na ndihmojë në hapjen e grup kapitullit të rinj negociatave. Ky është një moment kyç për ne dhe bashkëpunimi I ngushtë me presidencat e ardhshme do të jetë një faktor vendimtar për ruajtjen e ritmit negociatave dhe për përparimin e Shqipërisë në procesin e integrimit evropian. Fal presidencës hungarisë, ne po avancojmë dhe po avancojmë me ritme shumë mira dhe kontributi është mos e evident. Për vitin 2025, ne kemi një plan të qartë dhe strukturuar për arritjen e antarësimit në bashkimin evropian deri në vitin 2030, një synim që mbështetet nga Komisioni, për mbyllje negociatave me vendet e Ballkanit Perëndimor dhe ne jemi të vendosur ta shndrojmë Shqipërinë në një model të transformimit dhe integrimit duke hapur grup kapitull të rinj negociatash me synimin për ta përmbyllur këtë hapje të grup kapitullëve deri në fund të vitit të ardhshëm. Ky proces patjetër është I lidhur ngushtë me përpjekjet tona për zhvillimin e një ekonomie dinamike dhe një demokracie funksionale dhe do të realizohet përmes politikave dhe reformave që do të ofrojnë kushtet barabarta për rritjen e mirëqenies qytetarëve. Një element kyç në këtë proces do të jetë mbajtja e një komunikimi të hapur dhe të vazhdueshëm me shtetet anëtare të Bashkimit Evropian. Ne do të ofrojmë përditësime të rregullta mbi progresin e reformave tona dhe do të kërkojmë mbështetje për integrimin. Bisedimet me partnerët tanë si dhe pjesëmarrjen aktive në nisma rajonale, si procesi I Berlinit dhe samiti Komunitetit Politik Evropian do të forcojnë lidhjet e Shqipërisë me Ballkanin dhe do të kontribuojnë në stabilitetin rajonal. Intensifikimi I bashkëpunimit ekonomik dhe zbatimi I planit rritjes që synon përshpejtimin e konvergjencës ekonomike me Bashkimin Evropian janë gjithashtu objektiva të rëndësishme për ne. Ne jemi të angazhuar, zhvillojmë një proces të ngushtë koordinimi me institucionet e Bashkimit Evropian për të ndihmuar në ndërtimin e një imazhi të fortë dhe të besueshëm për Shqipërinë. Doja ta mbyllja këtë fjalë para prake duke nënvizuar se Shqipëria ka një plan të qartë për të realizuar aspiratat e saj europiane, pa tjetër që ky është një rrugtim I gjatë, por me angazhim të fortë dhe bashkëpunim të ngushtë me partnerët tanë europian dhe ndërkombëtar, jemi të bindur se ne do të arrijmë të objektiv madhor deri në vitin 2030. Ky proces kërkon përpjekje dhe bashkëpunim nga të gjithë ne, si institucione, si individ, si qytetarë të Republikës, po dhe si komb, dhe zbashku, gjithë zbashku këtu. Do të realizojmë ndërton për një Shqipëri të integruar plotësisht në bashkimin evropian.